Qerqistopulli ishte ushtarak i perandorisë osmane, kryetar qetash në periudhën e lëvizjes kaçake dhe kundër grekëve gjatë luftës së parë ballkanike. Ka qenë vëllai i vogël i Bajotopullit. Pas Mejtepit në vendlindje, shkon në Janin në Rryshdien Osmane. Vitin 1906, në ndrejtimin e një qete, shfaqet me vrasjen e metropolitit të Korçës. Veprim të cilit i dolën për zot në numrin e 15 nëntorit të gazetës Drita si akmarje në nder dhe të mirë të kombit për vrasjen e Papa Kristo Negovanit. Si pas varianteve të tjera, akti u krye si akmarje për vrasjen e Spiro Kosturit. Në pranverën e vitit 1907, duke drejtuar një qet tjetër, ku u përfshi dhe Mihal Grameno, nisi veprimtarin e vet në propagandimin në përfshatrat e vilajetit të Janinës dhe manastirit. Pranverën e vitit 1908, vendosën të vrisnin mbi mbashin e gjandarmërisë Gjirokastrës, gjë që solli edhe një përleshje të shkurtër me trupat osmane në Mashkullor. Përleshje kjo e përpjestuar mes 5 kaçakëve dhe mbi 100 trupave të ardhur nga Janina, e cila u përcoll dhe ju kënduan këngë e u njoh si lufta e Mashkullorës. Autoritetet osmane në Gjirokastër kishin arritur të mënjanonin ndikimin e tij në qytet, duke shfrytëzuar antagonizmat lokal dhe duke e bindur parin se Çerqizi, më shumë se një hero kombëtar, ishte një hajdut dhe tradhtar, sepse kishte simpati për Italinë, gjë që gjeti mbështetje te Myfit Bey Libohova, kundërshtar i topullarve. Pas prishjes së qeverisë së Durrësit, nga kryengritja e Shqipërisë së Mesme, shkoi në Shkodër së bashku me Hamit Gjulbegun. Pasi Shkodra në vitin 1915 kontrolloi nga Malizi, u arrestuan disa oficerë shqiptar, ku mes tyre dhe Gjulbegu, Çerqizi dhe Muça Qulli, dhe këta dy, që konsideroheshin nga territore jo të aneksuara, në 7 korrik 1915 u pushkatuan në fushën e shtojt nga një togë malazeze.